gjithësi shkaktoj tërmet politik kjo e tram në shtetet e bashkurat Amerikë, zotim e ma, dhe si, si kanë qenë reagimet nga të dyja kampet, nga demokratët dhe republikanët? Reagimet? Po jo, pytja është më shumë, shumë vënd dhe reagimet shtetet nga, nga demokratët ka qenë temi më, më pak e, e ka që më e heshtur temi, dhe kanë dashë të lejojnë që mekanizmat, rotat e të nërëtisë amerikanët të bëjmë punë të tyre. Uh, por duke kuptuar gjithashtu që edhe ndoshta edhe çështja uh, nuk është tek më shumë rëndësishme. Në fakt, nuk kemi kohë sot, por ka të paktën 10, janë 10 dhe të ndryshme penale për cilët Zotit Trump a, a gjykojt dhe po akuzot në gjykatat të ndryshme, në gjykatat federale, në Gjorgja, në shtetërore të tjera tjera, pra për krimet të ndryshme, mm -hmm. Për këtu edhe për gjeshenarin, përfshirë këtu edhe për ndikimin e, E, ndosha e, e, e jo të, të për votat e, në shtetin e Gjorgjës, kërë e morën telefon, sekretarën shtetit atje dhe tha dhe gjëmë gjenjë një mëtëmi vota. Pra janë të pak të në dhjetë qështje penale të ndryshme që po janë duke gjykuar tashme në lidhe me Zotin Trump. Kjo është njëra për e tyre, kjo është ndosha më e vogla dhe më pak pasoj në aspektin politik. Kjo është si kur të kapësh Al Capone për evazim taksash. Mm -hmm. Pra Al Capone ka vrarë, ka prerë, e thua është të shkosh në burg, sepse ti ke, nuk e pagu taksa. Pra, ka që vogël është kjo në kontekstin e gjëra për cilët akuzohet zoti Trump. Nuk po them që i ka bër, por akuzohet për këto gjëra. Pra në këtë kontekst demokratët kanë përçmëri të ulët. Republikanët nga natyrë dhe këtu ndoshta është rreziku pak, po pritet edhe për gjëra të tjera. Republikanët kanë filluar të bëjnë presion prokurorës amerikane në New York, për i thënë që dëgjose duam që ti të, të vish në Kongres Amerikan, të japësh llogari për mënyrën se si e ke ndjekur këtë çështje. Na tregosh ti ne se pse kjo nuk është një përndjekje politike, se ndoshta ti e duke bër këtë për arsye politike, duke për ndjekur zotin Trump sepse ai është republikan dhe jo sepse ai ka kryer një veprë penale që në të vërtetë nuk është asgjë e madhe. Pra, kjo për mua është pak më interesante sepse krijon një presedent të të rrezikshëm. Pra, kur të amerikanë që duhet jetë e pavarë në kongresë amerikanë, fillon të vjetë nën mikroskopin e kongresit dhe këto që, që fillon të politizohen. Uh, dhe këtu për mua përbëdhët, pra kjo është rëzikë më e malë për demokracinë Echa. amerikanë.